Mergem, Arba? Poardis? Arba, ai mir? Ho, mir. Ce-a pândol? Jo, përgja. A o emocionove dishka? Jo, jo, mir jam. Mir. Ce-a pândol me juve? Kurgja. Pe di që kurgjo, po ce-a ka në këtë raport? Ardis? Jemi shumë të paqartë. Ardis? Hajde. Ta shmi po këto po mje. Po? Edhe pak në ashtë një me kina bu dishka, edhe që shku kam preje me këto. Ade në me menu njeri që nga dashëru me lemo. Ade, gjana tjera. Mirë po. Unë mendoj që deri sa e kina. Unë mendoj që i kina kry më me Arbën këto sene. Qka ka pas për mu kry? Po me ndikur i na ku në formatën It's My Love. Po? Që ti i na taku edhe kina me thonë lidhje. Lidhje në ashta, se di, së mëjnë ashta dhe qaq me qujt, po kina pos kontakt gjatë me zvete, jo gjatë, së di sa, mëj me thonë se një 5-6 muj. Po? Mirë po, për që atër tani ka ndodhë gjanat që 3-4 muj so që ka dishka më mes neve edhe s'kina pos më kontakt për atër se unë kam qenë në Gjermani kjo në Kosovë në momentin që i ku marrë dhënë në It's My Home kur ka orë kjo që atërin ata ku spari herë edhe mendoj që normal që me një person që i ke pos një të kalume po du me thonë pak e që kuptime pa? Për herë kur ta shifsh më me thonë se edhe nashta mës me ndje më kur gjo për atë ekipi këdopt. Tash mujna me thonë që adojna se pra moment, ti Arbën e ki picked up. Po në moment, moment që kur ta sha Arbën unë kujtohen ato të kalume. Tash a për mirë, ka nashtë edhe për mirë, më kujtohen po edhe gjana për keq. Momentin na që kena fol me Arbën është që kena diskutu këtë temë edhe kena thonë që unë e vazhdoj rrugën teme, ke vazhdojnë rrugën e vetë. Tash qështu kam bet. Po qka kam bet? Kam bet që unë e rrugën te me kjo rrugën e vetë. Okej. Okay. Pra ato qka e pa më në klip, kem vetë qarime. Që me mujt me pas të dytë një rrugëtim. Sa ma të mirë brenda It's My Home, se nuk e di a pju vjen fështirë. Do më thonë dy persona që e keni pas një të kalume, me qenë t'izolum brenda një shpis, 24/7.